bashku në lojën që jam i sigur që mezi po e prisni, sepse do të vini në punë kureshtjen dhe intuitën tuaj dhe loja quhet Të Panjori. Kur them kureshtje, e them sepse gjithmonë ka tet identitete që duhen zbuluar dhe unë jam i sigur që ashtu si shluani ju, ashtu do të luaj dhe konkurenti yt, i cili quhet Nertil Ramolli. Mirë se na erdhe. Si e? Nertil është 36 vjeç, punon infermier prej 9 vitesh në reanimacion, reparti i kardiologjisë. Është i martuar, ka dy vajza, sa vjeç ke? Livi dhe Mej, Mej 5 vjeç dhe Livi 1 vit e ca. Okej, okay, sot ka ardhur me... Me atë që është shkaku që më ka sjellë tu, Mej, me rajt e shpirtit tim, si që unë e quaj. Bukur, Mej, Mej! Mej na ka ardhur. Ndërko, nuk kam informacion nga jeni ju? Më origin jam i dyzuar, kolonjar dhe korçar, nënën kolonjarë, më baban korçar. Na starja eksaktësisht dhe na një fshat. Prej sa vitesh jetoni në Tiranë? Diku te 20 vjet. 20 vjet. Po, mrekulli. Atëherë me siguri e kurioztar që të njohim identitetet e panjorëve tan apo jo. Patjetër. Atëherë. Sot në studio kemi dikë që ka 7 vite që duron gjak. Dikush njeh 180 flamuj të botës. Dikush tjetër bën rruzare. Një tjetër ka fituar betejën me tumorin. Kemi një iluzionist apo iluzioniste, dikush bën tregime në YouTube, kemi dikë që punon me fadrom, është mashkull apo femër, nuk e di, dhe dikush që ka qenë në pikën zero të tokës. Okay. Dhe unë ftoj Të Panjori të kthehen nga ne. Dhe gjithmonë mes Të Panjorëve ka një të njohur. Hygerta. Hygerta Sako! Hygerta jon! Përshëndetje! Përshëndetje! Po çfarë kënaqësie? Edhe për mua gjithashtu. Nuk e di, nuk po i themi pas sa vitesh. Shumë vite. Por të kujtoj, atë më pritë se do vita bëj pasaj. Në momentin që do vish, do vi do ta bëj si që kemi bërë dikur. Okej. Kanë para, anë Të Panjorit kanë para në përduar dhe fillojnë nga 200, 300, 500, 700, 800, 1.000, 2.500 dhe 4.000 euro. Boqen. Në total janë 10.000 euro. Dhe gjithmonë në fund ka dhe një të afërm apo të afërme misterioze. Çfarë është në rastin ton? Përshëndetje. Si të duket? Të fillojnë? Si? Të fillojmë të? Të fillojmë, jo, pa prit, si të duke, është vajzë, djarë... Besoj se vajzë, gocere. Një gocere të duke, aty në besoj. Kje... Besoj. Po, ashtu duke në fakt, dhe nga mënyra si lëviz, se lëviz me shpejtësi, dhe më të reagone të vjetë, ndërko që ti ke dy takime nga afër. Ok. Dhe pastaj tre ndima me nga tre të dhënat, ku njëra për tyre lidhet me identitetin e tyre. Me qënë se dëshiroj të fillojmë nga loja, fillojmë njerë, vjene pa njora me numrin një. Faleminderit, mirë se vjen. Ju lutem, prezentoni. Quam Ledina, jam 26 vjeç dhe vin nga Elbasani. Si keni mbiemrin, Ledina? Trepsenishti. Trepsenishti, Ledina Trepsenishti nga Elbasani. Ku identifikon? Tek 7 vjeç ju dhuron gjak. Një. Ka fituar betejën me tumorin. Dy. Tu mund t'jem, të këtë dyja. Të një nga këtë të dyja? Të një nga këtë të dyja. Pse? Nuk të duket si fadromiste? Ja, s'pese. Gjëse si këtu qas mund ndodhë, pa një mreja, zdoj që... Dhe mund të ndodhë, dhe mund të ndodhë. Po një profesion më shumë burror, do thosha. Êshtë më shumë burror? Do thosha. Që gjithë është tek burra? Do thosha. Më... Po them ka fituar... Shë dhe zonjat. Ka fituar betej me tumorin. E konfirmon? E konfirmoj. E konfirmoj.
E konfirmon Ertini dhe kemi 200 euro si fillim dhe pyesim Ledinën. Ledina, për 200 euro jeni ju ajo që keni fituar betejën me tumorin, po apo jo? Jo, më vjen keq. Nuk është Ledina. Kthehet Ledina në vendin e saj dhe vjen i banjori me numrin 2. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Quam Blero, 19 vjeç, vim nga Dibra. Blero, 19 vjeç nga Dibra. Nirtil. 180 flamuret. Njof një që njef. Shumë flamura, kam dhe kom që një vogël, por nuk është kështë e sigur. Pse? 19 vjeç për të... Ky prezeri nuk është se shumë fiksuar me këto pjesë, besoj. Okej. Okay. Mune dhe tjetë. Do shta geografia, edhe jo. Do shta pasioni. Ule me kam tukë. Bërë në ruzare? Ndoshta. Ndoshta. Ka fituar betejën me tumorin? Nuk besoj. A, iluzionist? Edhe mund tjetë. Bën tregime në YouTube? Po eziton. Fadromist? Ja. Ka qenë në pikën 0 të tokës. Ti e di cila është pika 0 e tokës? Kam ndjekur, dhe të kemi sinuem, dhe se kam ndjekur, ka qenë një kamera. Jo, ka qenë fundi. A, fundi, shef. Tani jemi në pikën 0. Quhet Sao Tome. Ja ku është harta e botës, shiko dhe ku është... Pika 0. E kupton, pika 0, dhe është një nga vendet që shtrihet në vijën e Ekuadorit, që është një vijë imagjinare që përshkon qendrën e tokës me një gjerësi gjeografike saktësisht 0 grad dhe që e ndan tokën në hemisferën veriore dhe atë jugore. Dhe pikërisht ajo është pika dhe një prej tyre ka qenë aty. Dhe ka një foto pikërisht aty, tek pika 0. Sao Tome. Bë një strategji. Do të thënë kipër asoj. Ndihmën me tre të dhëna. Ndihmën me tre të dhëna. Urdhëro Blero. Nëse nuk kam kujtja tregoj kot sa e bëj. Para. Më pëlqen të gatuaj dhe më pëlqen të fle. Është një pjesë të pozicion. Në televizor duket më lehtë. Pra, nëse nuk kam se kujtja tregoj kot sa e bëj. Iluzionist. Iluzionist. Okay, atëre të duket si iluzionist. Atëre përfundimisht bën tregime në YouTube. Tao. Bën tregime në YouTube. E konfirmon? E konfirmoj. Nërti disa po konfirmoj dhe janë 2500 euro. Blero, për 2500 euro. Nëse ti bën tregime në YouTube, do ta fillosh të më thuash po se jo me një nga ato tregimet e bukura që bën ti. Nëse jo, do thuash jo. Është e vërtetë? Jo, wow. Nuk bëj tregime në YouTube. Aja, i kanë dhe 2500 euro. Mund të kthesh në vendin tënd. E treta e vërteta. Po prisni se do shkoj atje. Prit. Shu ka qenë atere. Po, vetëm se ti ishe në nivelin tim. Po, ja. Urdhëro.
Dhe dhe me qëse më vija nga Italia, unë nuk thoshja Albania, si shtonë të gjithë, unë thoshja Albania. Dhe unë thash, para pak vitesh, 95. Zonja, ore, po çdo që thua vite, morë në rëti, çdo që thua vite, Zonja dhe zotrinj, Miss Albania është Hygerta Sako. Dhe unë po më vija, tani nuk po më në rast. Faleminderi. Okej. Faleminderit, ta po pagjim. Can I see you? Faleminderit, faleminderit. Ju lutem mis mund të prezantojt. Unë jam Hygerta Sako, 25 vjeç. Ashtu. Bravo, publiku, po. 25 në fakt, dhe vi nga Durrësi. Atëherë, çfarë ke përpara? Një mis që ka 7 vite që duron gjak. Pika zero më shumë. Tek flamujt, mbas e lidhën botërorin. Ti një flamujt e botës? Çka? Atëherë ku jam? Në i takim nga afër? Apo ke nusë? Por e të se ke kishti, të shfrytëzojmë nga afër, po. Hajde. Të pret. Po një fitafë. Të ka faj lulka. Po përfiton nga rasin të akojnë. Po pra. Mund të përqafojnë. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Shumë sukses. Të prezentojnë dhe me bashkëshorët. Jam po aqe mirë nga afer? Jam po. Bashkëshorët e ashtë atje. Bëjmë kryqin. Ja kur sipër, të kati të letë. Ruajmë distancën. Në gati të letë. Do të akësejmë prapë në vënd. Shojmë duar. Fatromistën e largojnë, po. Vetëm fatromistën ka ndo me të largove. Po, edhe ruzaret, sepse kush bërë ruzare ka në një të prerë, në një këshu, në një shpim, në një shpim, në një gjë. Ti thamë. Po më shtujnë këve flamujve, 180 flamujve. Cita është energjia që ti e Hygerta? Vap, vap, vap. Erdi shumë, erdi në masë të madhe. Këthemi, më përshë në erdi, këthemi. Këthemi. Se edhe po të ndodhi që infermieri vetëm që kemi këtu jeti, këshu që s'ke bishë të bëjmë. Duhemi, duhemi. Të lutë e më gjejë se shumë e vështirë të rishë në majtë këtyre një kodë gjatë. Po themi 180 flamujt. E konfirmon? Po e konfirmoj atërë, më s'kodhë të bajza. 180 flamujt botës. 180 flamujt botës. Për 500 euro. Dhe pa pridura, por që në këtë rast nuk vlen, sepse nuk kemi as një lek. Atere, do të bëjmë ndryshe pyetjen. Nëse është gjithmonë është me provë, eja këtu pranë meje, eja pranë flamujve, gjej një flamur të vështirë, dhe nëse Hygerta e gjenë, cilin do zgjidhe për e tyre? Këtë flamurin këtu. Këtu, po mos thuaj se... Të shojmë e diapositivit Hygerta. Atere, unë do bëj pytjen dhe Hygerta, nëse i nje flamujt, do të nga përgjit për këtë flamurin që unë për irë së vërtetës nuk e njo, realisht. Atere, për 500 euro, Hygerta, pas muzikës, këj flamuri, cilit shtetë është, nëse ti ajo që i nje të 180 flamujt e bozë dhe në thua shemrin, ose për ndryshe, ja ke futur kot plako. Malta. Malta! Malta, flamur i Maltës! E pabesushme! Hygerta! Wow! Hygerta! Por qëneti me 180 flamuj të botës si? Ore, edhe më shumë, se në fakt e në 197, po janë ca me njyra të njëjta, që... Që të ngatrojnë. Vëtën e di ku janë, po mund të them tjetrin. Por që geografia gjithmonë më ka pëlqyer shumë, vëndet ku janë të vendosura, qytetet e vjetra, flamujt, kryqytetet. E pa pa. Wow! Këto janë të thjeshtë, të? Janë të thjeshtë. Atere, ndërkoj që ne shkojmë në vëndin tonë,
Ty Gerta do të ketë komoditetin të pi një kafe. Faleminderit Ty Gerta, do shihemi në fund së bashku. Do shihemi në fund, do shihemi në fund. Patjetër. Atëherë dhe vjen i panjori me numrin 4. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Quhem Abbas Mera, 54 vjeç, vim nga Bulqiza. 54 vjeç nga Bulqiza, Abbas. Fatromistin po eq. Ja, se do duket si zgjidhje e thjeshtë për një njerëz që konkuron fatromist, mosha të gjitha dhe mund ta ketë, mendoj, logjika ime ose intuita ime. Po. Rregjime në YouTube. Çfarë po dëgjojmë aty po? A? Çfarë po dëgjojmë, them çudis mund të jetë po. Atëre, ku je? Nertili, për fundi iluzionist, konfirmon... Iluzionist, iluzionist, iluzionist. Të konfirmoj. Atë ke konfirmuar... Iluzionist. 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 Amat. 4.000 euro. Dhe bëhen 4.500 euro. Atëhere. Unë po marrë letrat. Dhe, kërë që e basi, që të në bëjt qudirat. Urdhër, e, si fërkoj duar, të atere, urdhër. Të lutem përgjigjen do në japësh me një numër shpejtësie, sepse janë 4.500 euro. Për 4.500 euro, Abbas. Jeni ju iluzionisti po apo jo? Jo, mi e keq, nuk jam. A? Po mirë më falë, po i marë letrat se... Po i marrë letra. Mund të kthesh në vendin tënd dhe unë mirë pres të panjorin me numrin 5. Mirë se vjen. Atëre, po i lë letrat këtu. U bre bruj. Okej. Okay. Ju lutem prezentoni. Quhem Habib Murthezi, 46 vjet, vim nga Vushtrria. Nga Kosova. Habibi 46 vjeç vjen nga Vushtrria, nga Kosova. Atëre ku je me Habibin? Të kujtoj që ke edhe dy ndihma me tre të dhënat. Po shfrytëzojmë. Do ta shfrytëzosh? Okej. Okay. Habib, tre të dhënat e tua, cilat janë? Jam baboj 5 fëmijëve. Ah, ti kesh me jetë. Me pëlqenë shumë ambelsirat. Kujt i thua, vazhdojmë të këtë treta. Të gjithë me të gjuin, kur unë një tregoj. Të gjithë me të gjuin, kur unë një tregoj. Ti është fare të regjime në YouTube, po ngelemi. Qëpse... Jo, se kur jenë në shtëpi, thua sa e letë që është... Po, edhe a shef, ja u thash, ja u thash, ja u thash. Këtu je... A, këtu blokohesh. Këtu je për uj. Këtu je për uj. Kur të ra. Duke e pirë, duke u menduar, unë bëllë shishen, ti konfirmon. Atere. Çfarë më konfirmon Nertili? 7 vjet që duron gjak. E konfirmon? Tashim dorën se ka dërsitur. Okej. Okay. Dhe... 5 fëmi...
bërit e 7 vjeqet duron gjak. E konfirmon? E konfirmoj. Njemi euro! Për 1500 euro! Habib, jeni ju aji që keni 7 vite që duron një gjak, papo jo? Jo, nuk jam. Nuk jam për këtë punë. Nuk jam sa kam fare. Mobilizohu, thot publiku. Mobilizohemi dhe ne. Shkoni Habibin në vendin e tij dhe vini banjori me numrin 6. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Ledio Hoxha, 27 vjeç nga Tirana. Ledio, 27 vjeç nga Tirana. Vetëm Ygertën ke gjetur. Pak të zbra figurë të keqa. me Ygertë. Ok, ku jem e Ledion? Ato këpucët se dirë se i ka veshur sot. Ato këpucët pse i ka veshur? Po ku dihom pse i ka veshur? Do këtë kujtim me ndo mëndje dhe. Po dhe ne ku ador me qizme sigur së... Sigur së më shkon. Qizme në ku ador. Po, nuk ka qenë dje në Ekuador në qofë se ka qenë dhe erdi tani. Jo, e thëmë, ta ke qenë venir nga ande, pëse. Nertil. Wow. Ke dhe ndimën me tretë dhe në të? Më duket se ke akoma ndimë me tretë. Dhe një, ta shfrytëzojmë se në... E ke dhe një, do ta shfrytëzosh tani, apo do ta lësh për dy të fundit? Ha? Edhe unë që s'para utoha më më. Që di me njeri unë. Rjetë, thash, ri. Nertini, një lojtarë shumë simpatik. Unë juftoj që këtë hutim të apërjetoni edhe ju. Kemi një numër telefoni. Jemi duke shfaqur në ekran. Na shkruani dhe ejani dhe ju presim tek formati të banjorit të luajmë së bashku. Atëherë, urdhrom. Fadromist. Fadromist. Qëllë kjo zonja që ta shtatë mbushet mëndja, tha vetëm bjeri. Qëfar të mbushet mëndja? Dhe bjeri. Qëfar të shmbushur mëndja? Ha, më shumë, që në bere. Pikën zero. Pikën zero. Pa e provojnë. Do t'i gjosh publikun. Pa e provojnë. Do t'i gjosh publikun e të djeles shqiptar. Pare. Dhe konfirmoj. E konfirmoj. Pikën zero. Pikën zero. 800 euro dhe e papritura. Po shikon me në sipër, po? Ose 1300 ose 0. Dhe kjo është dhe pengesa e dytë. Atëhere, për 1300 euro ose 0, në pikën 0, a mundet që këtu të bëj pak publicitet? Jemi bërë për ujë. Jemi bërë për ujë dhe kemi 1300 euro ose 0 dhe pëse do fitojmë nga e prakë, ndërkohë që kam betur edhe vetëm 700, 800 dhe 300 euro, por ndërkohë 800 janë këtu, kështu që kam betur 700 dhe 300 të tjera. Pra, të shojmë se si do t'jenë shancët e tuas. Shiko, mos u dekura jo, nuk e t'jeta s'njerë. 1300 euro. Për 1300 euro, Ledio, ke qënë ti në Sao Tome? Muzika.
kam qenë. Kaçin Elio. Ja çoj ta puta. Shko pute, shko pute, shko pute zonjë. Po ne pse ta karako. Okej, okej. Shpresën. Shpresën tonë. Ja, ku është dhe fotografia. Fotografia e Letios pikërisht tek pika që ne pam. Letio, më trego pak. Bëhet fjalë për një ultramaraton, 200 km për 6 ditë përmes xhunglës, një jeshuti tropikal për të arritur në pikën 0 të kokës. Faleminderit, Letio, do shihemi në fund së bashku dhe vjen banjori me numrin 7. Mirë se vjen. Atëre kemi 300 dhe 700 euro. Ju lutem prezentoni. Ismet Rofi, vi nga Pitërshtica, 21 vjeç. Përsëri nga Kosova. 21 vjeç. Kush të intrigon më shumë? Iluzionist. Një variant. Nertil. Jam më shumë tek iluzionisti. Shojmë duart. Shojmë duart. Afrohemi te ekipa njërë me numërin 7, Ismet. U i ndjesë që të letë që në kada qënë. Fadromisti, për qëndrëm atë. Do të qëndrosh ke fadromisti. Atëre të shohim. Atëre... Ku je? Avazin. Avazin, po. S'na nje. Dhe unë jam tek fadromisti. E konfirmon? E konfirmoj. Fadromist. Për 300 euro. I banjori me numrin 7. Tash më janë bërë 1600 euro. Ismet. Jeni ju fadromisti? Në vjen kesh nuk jam. I ke 1300 euro. Si do që të vi puna. I ke. Shkon në vëndin e ti numri 7 dhe vjene banjora me numrin 8. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Take Musaj, 56 vjeç dhe vi nga Lushnja. Zonja Take, 56 vjeç dhe këtu tashmë diet që janë 700 euro. Pra, jemi në 1300 dhe 700 jemi 2000 euro. Ajde ti rumbulla kosin. Ose do mbetemi në 1300. Me zonjën Take, ku je? Nuk kemë ndihma, as të kemë gafër, as gjësh kome intuit. Ku të qonë zonja Take? Vjelim aty të etaja pjesa ime, të beteja me tumorin dhe 7 vjetë që duron gjakë. Duron gjakë. Jene fushën tënde. 7 vjetë zona e Lushnjës ka nevoj shumë talasemikët për gjakëm, kështu që mund dhe tjetë dhe aty. Tjeti? Sigurisht. Ashtë momenti fundit? Le të fitojmë betejën me tumorin. Ta fitojmë betejën me tumorin. Ta fitojmë, bëjmë avazin. Po. Ta ndroj një dorë më burë. Ndroj një nga kjo anë këti. Po. Ushet di. Po. E konfirmoj. E konfirmon. Po. 2000 euro. Kazomaj se është e vërtet, do të më lejosht të përqafoj. Urdrom. Kazomaj se është e vërtet, do më lejosht të përqafoj. Po tjetë e vërtet. Po, që ka fituar betejën me tumorin. Po, edhe po si është e vërtet i përqafoj. Apo jo. Sigurisht, se jo. A? Se jo. Pse jo, e të me gjysë më zëri. Atere. Për 2000 euro, Take. Jeni jo ajo që për fatë të mathë keni fituar betejën me tumorin, pa po jo? Fa
Falenderoj Zotin, un jam. Shkonda për qëpoj take. Bëtë qëpi. Falenderit që. Shmi. Zotin që. Falenderit. Tani ka ardhur momenti të zbulojmë identitetet e tjera. Jam shumë kureshtar çfarë do të qesh. Më ka ngelur mendja e goca atje. Po çfarë është goca? Ajo besoj se duron gjak. Ajo duron gjak. Po. Numri 1, jeni ju ajo që keni 7 vjet që duron gjak? Prapë. Jo. Jo. Atëre, cili është identiteti juaj? Bëj Ruza. Në Elbasan. Bën Ruzare, more, ja ku janë, ja, ja, urdro, urdro, ja. Se ja. Tisha që në Elbasan në këto më. Po pse? Shka kalojmë drinin dhe i bëjmë këto. Se besoj që mund të bësh. Nuk e besoj që mund të bësh. Jo, nuk e besoj, sinqerisht. Ku i shet? Në për kisha, në për njerëz, kush i kërkon? Kemi numrin 2, 4, 5 dhe 7. Numri 7. Ismeti. Vetëm njëherë kam thritur në emër, gjithmonë kam thënë numri 7, numri 7, numri 7. E thash. E thash. Duron gjak. A, ka 7 vite që duron gjak, kështu mendon? Ismet, keni 7 vite që duron i gjak? Po, ardhët. Dhe kemi vëndet e numri 7. Ja, fotoja Ismetit. Ismet, nga kjo iniciativ? Ardhët, fratë jonë ku bëna jone, në shtëpit e shtitës komunë e shtimës. 7 vite duron gjak, arra o dha zi. Grumbullojmë bi 300 doza gjak, qdo vetë. Fantastik. Mirë njohje për ty. Kush prej tyre është fadromist? Pesa. Pesa. Pesa, jeni ju fadromist? Jo. Ua. Jo. Jo, që kam për këtë. Po cili është identiteti juaj? Daj tregime në YouTube. A të thash? Bën tregime. Urota ta të buzit e cërë mullak. Po ta tha që unë tregoj dhe të tjerët më dëgjoj. A kishte, atëri qëfar ndodhë në këtë, ja ku është, dhe një foto, tregime populore për një mall. Bën tregime në YouTube. Më të thjesht nuk ishte, apo jo? Po, si do qofë? Keni numrin 2 dhe numrin 4, kush është fadromist dhe kush është iluzionist? Të provojmë shumë. Po. Abstrakt fare, fadromist dyshi. Fadromist dyshi. Dyshi e fadromist? Jo. Jo, po çfarë je ti? Iluzionist. Iluzionist, dhe do na tregoj më vonë. Numri 4. Ai 4 ishte për ballë, mendova gjithmonë vesha dhe shkova. Ti ishe edhe 4000 euro. Ja. Po më në fund do vishej dhe një ditë elegant katra që të mos na vinte si fadromist këtu. Boll indikacione të dhamë numrin 7, me numrin 5. Atëre, ju ku punoni me fadrom? Që ka vitin 2005, punoj fadromist, privat, në për zonat ndryshme, pasim në rrugëve të bashkis, ku ka vështërsi. Mrekullim, atëre. Për para se iluzionist të jënë tanit në bëjt disa numra që ne të knaqim dhe të shojmë dhe të quditemi me të më lejot që të ftoj të gjithë të banjorit vinë dhe të shiojmë së bashku këtu. Dhe ftoj iluzionistin ton Blero. A me mueke? Pa tjeder. Po pse nuk morë ju gjertën, apo unë ma shtrojmë më kolaj? Jo, ka emocion me mua. Kam përshlybin që po, thot. Okej. Okay. Shiko, nuk e më rakë se këta nga mrapa mund të të zbulojnë triket? Jo, nuk, jo. Nuk e kam përshlybin më rakë. Okej. Okay. Ani, si fillim në tavolin kemi dy pako me letra. Nuk e dukan, në gjyrat, kemi në gjyrat të ndryshme. Një blu dhe një e kuqa. Pa. Okej, okay, tani duhet të zgjedhësh. Po. Thënë blon se është më shumë për çuna. Jo, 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 dua të kuqen e dashurisë. Okej, okay, okej, okay. Më që po kam gul për blon, po marrim pakon. Edhe, si që është pakoja, e hapim. Okej, okay. Ti tregojmë njërë letrat. Duken? Okej, okay. Tani, mund të thuash diku stop në pako, thjesht tuaj diku stop. Stop. Okej, okay. Të vendosim në tavolin. Po. Edhe letrat e tjera kishe një sekund. Duket?
kishe shumë letra të ndryshme apo jo? Po. Okej, okay. Thjesht çfarë do bëjmë? Do ta marrim letrën dhe do ta vendosim diku në mesin e pagos. Ishte 9 kub, tregoj. Okay. Po, patjetër. Okay. Duket? Po, duket. Okej, okay. Tani e marrim 9 dhe vendosim në mesin e pagos, siç thash. Po. Dhe nëse un trokas gishtat çfarë ndodh? Bëhen të gjitha letrat e njëjta dhe vetëm 9 kub që është e këtyre përmbys. Është vetëm 9 përmbys, po përveç kësaj. Në fillim më thej që doja pakon e kuqe apo jo? Po. Unë këtë e kuptova, po thjesht nuk doja që të reagoja, sepse po të hapnim pakon e kuqe. Okej? Okay? Dhe çfarë ndodh me pakon e kuqe? Janë të gjitha letrat të kthyera. Por përveç kësaj, unë e dija siç thash që juve kishit zgjedhur pakon e kuqe që në fillim, por nuk doja të reagoja, sepse juve zgjodhët 9-ën në të gjithë pakon e letrave blu apo jo? Po. Përveç kësaj, 9-ta është e vetmja letër e kuqe në pako. Dhe përveç kësaj, kemi të gjithë pakon e kuqe dhe përveç 9-ës që është blu. Blu. Okej. Okay. Mund të kontrollojmë? Kontrollojmë. Patjetër. Thjesht i marrim edhe nuk e di letrat i një mirë. Okej. Luajm peskanç, por a duan edhe dy të tjerë? Jo, më shumë jam tek Murlani. Tek Murlani. Oh. E luaj dhe Murlanin dhe gjithmonë fiton Ana. I sigurt? Po. Ah. Tani, jemi gati edhe për një tjetër? Po. Sepse duken që letrat janë të gjitha letra të ndryshme. Okej. Okay. I tregojmë? Po. Duket. Thjesht do tërheqësh një letër nga pakoja. Mua nuk duhet ma tregosh, thjesht tërheqja. Okej. Okay. Okej. Okay. Thjesht tërheqja një letër? Apo gishin mos ma trego mua? Shikoj për vete, por mua mos ma trego. Mbylli syt, mbylli syt. Publiku e shikoni? Okej. Okay. Okay. Tani mund ti marrësh pakon dhe ti përzihesh letrat të gjitha bashkë me letrën tuaj brenda në pako. Ha mama. Po, por letrat duhet të jetë në pako, jo në xhep, se shumica ashtu e bën. Nuk e fus në xhep, jam i ndershëm. Jo, thjesht. Publiku e pa apo jo? Okej. Tani. Esim duket sikur do luaj peskaç, do vdes të luaj me letra. Po. Përveç kësaj, e mban mend letrën që ke zgjedhur apo jo? E mban mend publiku, s'pash gjë. Juve gjithashtu. Jo. Publiku e mban mend? Okej. Para se të vija këtu. Po. Thjesht isha duke ecur, edhe thjesht nxorra telefonin, bëra një foto. Po. Dhe foton që bëra e kam vendosur në wallpaper të telefonit. Po. Por letrën që juve keni marrë nuk e di asnjëri nga ne se çfarë, domethënë unë flas për veten. Po, ti nuk e di se nuk e di. Patjetër. Edhe unë e mora ndërkohë që po e bëj unë e troj. Nëse e hapim, këtu kam telefonin. Okej. Okay. Dhe do ta shikosh një herë, apo t'ia tregoj një herë publikut çfarë foto e kam në wallpaper të telefonit. Po tregoj një herë publikut. Publiku. Duket? Katra karo. Katrën karo kishit marrë? Ku e kishe fu telefonin ti? Telefoni ka qenë gjatë gjithë kohës në xhep. Përveç kësaj, përveç kësaj. Jemi gati. Ti tregon dhe njëherë letra, duket që e kemi. Prit pak, unë kam nevojë për ygertën, hajde këtu se unë përdoj mesh. Hajde, jo, kjo gjë nuk bëhet vetëm dyshe. Urdhro. Ne luajm peskaç. Po e mund të luajm, na duhet edhe një tjetër. Urdhro. Ulu, ulu, ulu. Ulu, patjetër. Ulu. Okej. Dgjoj, duhet të rrim të dy vigjilent. Nuk duhet na hedhim më plerë. Hap të dorën drejt. Po. Okej, po numërojmë të gjithë së bashku 10 letra. I numërojmë dot tek dora e Gertës. Po. 1 2 3 4 5 6 9 dhe fundi 10. Okej, okay, tani të lutem Gerta për konfirmimin. Numëron dot edhe një herë. Thjesht na duhet ai konfirmimin sepse 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Super. Atëherë do t'i marrim. Ne jemi veklat e ti, e kupton ti po. Ndave, ndave në dy grupe letra. Ne kemi eksperiencë bukurë se s'ka ndonjë. Po, do t'i numërojmë edhe një herë në këtë lloj forme, që do të mësoj edhe numërimin, si numëron letra në dorë. 1 2 3. Numëroj siç po i numëroja unë. Vazhdo numëroj. Si e bëri më? Qi fut poshtë. 4 5 5 6 7 8 9 10. Okej, okay, super. Tani kur na nxjerri gishtat letrat... me kur na nxjerri duart me 11 gishta jo, tani. Jo, jo, jo. Tani vendos dot letrat ku un nuk mund t'i marr, nuk mund t'i prek mbaj ju. Super. Jo, jo, ju. Ku ti mbaj? Unë s'do t'i kem. Thjesht, okej, okay, mbaj në dorë ashtu. Okej. Okay. Okej, okay, dorën tjetër sipër. Që mos kem asnjë mundësi kontakti me letrat. Tani ardhi të lutem. Pa do diku stop tek letra, thjesht tuaj diku stop të lutem. Pa se mbaruan. Stop. Okej, shikoj letrën. Duket te kamera? Treshi spathi. Treshi. Na duhet vetëm numri, apo jo? Po. Thjesht po marrim tani do marrim 3 letra nga pakoja.
Okej. Okay? Nga cila pako, nga kjo? Nga pako e letra. Pa. Një, të lutem, mbaj pak me kujdes. Ta mbaj këtë njëshin që më dhe. Po. Ku ta çoj këtë? Jo, thjesht mbaj kështu që të duket. Ta mbaj kështu, ta mbaj kështu. Duket apo jo? Ta mbaj kështu apo kështu? Jo, jo, kështu kështu, nuk ka rëndësi. Kështu, okej. Jo, thash nuk ka rëndësi. Okej. Po marr letrën e dytë. Po. Kush do më ndihmoj? Do më ndihmoj dikush? Po ja të ndihmon operatori Koli. Hajde Koli. Hajde Koli. Mbaj me kujdes. Mbaj letrën e dytë edhe. Letrat i kam më shumë merak. Okej. Tani. Dhe fundit po marrim dhe letrën e tretë. Po. Okej. E mban ti. Po, e mbaj unë. Okej. Letrën e parë, të lutem, hidhe tek ta hap letrat e tjera. Jo, mbaj ashtu. Është imagjinare që sqarojmë sepse. Po. Urdhëro letrën e parë, mos thuaj që do dalë 13. I ke mbajtur mirë aty. Po, më nuk më lësh. Letrën e parë, nga 10 plus një imagjinare, sa i bëhet 11. 11. Koli, na sill ti letrën tënde. Ti hidhe letrën. Hop. Jo, kujdes se hodhe keq. Pse e hodhe mbrapa? Edhe një herë. Tek duar. Okay, bravo. U bën 12. 12. Ta marrim edhe të fundit dhe thjesht. Kujdes se kishe dy letra. Jo, jo, një kisha. A një, okay. Sepse juve tha stop tek numri 3. Pa. Juve mund të thoni stop tek çdo lloj numri tjetër në pako, apo jo? Po qartë, juve tha stop fix tek numri 3. Po. Kështu që Hygerda, të lutem, mund ti numërosh edhe një herë letrat me Z duke i lënë një nga një në tavolinë. Jo, mos më thuaj 3. Me Z. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 vazhdo 1 2 3 10. Një duar trokide, fort. Vetë kësaj, të lutem. Bravo. I qenë atë trot. Ajde të lutem. Lerë, në 7 qershor kam ditë lindjen. Me sa? Në 7 qershor. Në 7 qershor, ishte pa planifikim, apo jo? Po sigurisht. Në 7 qershor, apo jo? Pa. Po marë 7 letra, duken? Dhe të 7-ta du t'i hedhë për sëri 3 letra. Ama. Një sekund. 13 plus 7, sa bëj? 20. Të lutem, nëmëroj edhe një letrat një nga një në tavolinë, të gjithë bashku. Mo i mbajte mirë. Ore, unë i kam parë në ju, për tuk të gjëra, po. A i mbajte mirë. Po, duke të që diqë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Wow, bravo! Me që ju kam këtu... Sinqerisht, i kam parë në YouTube, të lloj... Për këtë që të sqarojmë edhe publiku, nuk kanë ndonjë hile letrat ose diçka e tillë. Letrat janë komplet normale. Letra që mund të lozim një lojë. Por përveç kësaj, po ju bëj edhe një lojë me letrat blu. Po. A e zgjasim dhe një orë se që ka interesant. Praktika do thoja. Pas ke qënë një dhe nuk e dija. Nuk e dija që pas ke qënë. Tani, të lutem, e të rejqë do të një letër nga papoja. Kështë të rejqë një letër nuk ka rëndësi se cilën, vëtëm të rejqë, mos ma drego mua. Ta shofun. Okej. Një fejes në horizont. Okej. Po. Tani, mere dhe përzit të njëjtë në gjësit që përjarë ditën fillin. Qëfar të bëjmë? Përzi letër të gjitha. Ti përzi e. Ti e more. Do me thënë, letër të apërës në mes të... Letër në pako, po. U të duar. Ose mund të vendosësh dhe në fillin. Po. Se, ka ishtë tjesht dhe e bëjmë. Bravo. Okej, të kthehem. Jo, pritëse se kemi futur akoma. Po. Okej. Okej. Do në antiri në një gjëtë tani. Do mundohem dhe këtë, shpërse mos dështojmë. Letrat ndahen, janë të kuqe dhe të zeza. Po. Letra jote me shumë cika që në gjyrë e kuqe. Dhe përveç kësaj, tek e kuqe është zemë, ju duhet thonë e thjeshtë po. Po. Okay, sepse, a shu është vërteta, po? Po, sigurisht. Tek letrat e kuqe është zemëra dhe diamante. Po, është spathia dhe maqë. Zemër, jo, tek të kuqe. Tek të kuqe. Zemëra dhe karoja. Po, karoja. Karo. Me që ndryshu. Kup edhe karo. Kup dhe karo. Letra juaj ka qenë karo. Po. Po. Dhe për këtë nuk jam 100% i sigurt në fakt, por më duket se e gjeta. Ti do më thuash po ose jo. Kjo ka qenë letra juaj? Jo. As jo? Jo. Zot gënjej. Jo. Ska që një sekund, një sekund, një sekund. Po jo, më jo, po lërë, mëse kështu e kakë. Qëse e marim, e mbyllim masin dhe vendosim. Të lutem, thuaj dhe diku tjetër stop. Thjesht thuaj stop në pako? Stop. Okej, tani e gjeta. Ma thuaj qëfar ishe letra jote dhe unë do të hapë. Treshi karo. Treshi karo. Jo. Një sekund, një sekund. Unë lash asin në tavolin, apo jo? Pa. O, që shra ka për... Po së pëthuaj që këtu është treshi karo. Hape njerë dhe tregoja të gjithë publikut se qëfar letra është ajo që është në tavolin. Treshi karo. Okej. Okay.
super. Wow. Komplimente. Faleminderit. Lutem. Mund të shkoni në vendin tuaj asistentët, mund të vinë dhe të marrin tavolinën dhe letrat. Amon Ertil. Zoti. Apiti. Të kishe mundësi të tregonte dhe të afrove në misterioze, e kishe fituar jo 2000, po 4000. Se mund t'i bësh dhe 4000. Nuk kam dëshirë shumë të rizikoj. Nuk do të rizikoj. A do ecim step by step. Si do qoftë, ftojmë të afrove në misterioze. Facilse. Cila është grada e afërsisë që ti mendon që ka? Mendoj motra e dikujt. Motra e dikujt. Atëri shohim një nga një, duke filluar që nga numri 1. Më përshtim jep në një lidhje. Vjoj me numrin 2. Motra e vla. Motra e vla. Vjoj me numrin 3. Ja. Nuk mjep lidhje fare, absolutisht. Fare me hygertën. Ja. Numri 4. Dhe këtu më sjell pak. Jeste mjekës, po. Mund t'jetë vajza. Po. Numri 5. Mjep në një indicje. Jo. Numri 6. Dhe këtu të sytë, pjesë e syve. Numri 7. Ja, ja. Numri 8. Astu s'mjep në një intuitë. Asë këtu nuk t'je pas që. Ja. Atëre, ku janë numrat në cilat i dyshon më shumë? Pika 0. 6. Pra numri 6. 6. 4. 2 dhe 1. Edhe 1 ishtë diku. Po 2 shumë shumë. Thua që t'jetë motra e Bleros. Mërsyt, se di pse. Atëre, e mes motrës apo vajzës. Të kujtoj që ke 2000 euro. Nëse ti do të gjesh me një herë numrin që ka gradën e afërsisë familjare, ti shkon në 4000 euro. Nëse jo, që ndronë në 2000 euro dhe unë të tregoj gradën e afërsisë, emrin dhe moshën e vajzës. Qëndrojmë në 2000 euro? Do qëndrosh në 2000 euro, ma konfirmon? Po. Po. Kërkoj ndjesë. Okej. Bukur. Atëherë. Vajza quhet Medina. Është 15 vjeç dhe është vajza e një prej të banjorëve tanë. Pas kemi intuit, mo. Pra dyshi doli nga loja. Absolutisht. Gjashta, po. 29 vjeç. Jalla, jalla. Shumë femjo. Po emri Medina më sjell më shumë të këta quna nga Kosova. Nuk e di pse. Këtë një nga 5 fëmijë dhe 5-ës, po. Në më tjetë. Atëri me 2000 euro, nëse ti dëshiron që ti përgjysmosh, unë heqë 4 lojtarë nga loja. Dhe ti shkon në 1000 euro. Do ta përgjysmosh. Më mirë pak dhe sakt. Do ta përgjysmosh. Përgjysmon. E konfirmon? Sigurisht. E fshim dorën. E mprehim dorën. E përgjysmoj. E përgjysmoj. Atëherë. Medina. Nuk është vajza e numrit 2 që e përshëndesim Bleron. Faleminderit Bleron, mund të largohesh. Gjithashtu Medina nuk ka shkuar në pikën 0 dhe nuk është vajza e numrit 6, i cili largohet. Medina nuk është vajza e numrit 4, i cili largohet. 4.000 euro. Të ndimova. Medina nuk është as vajza
e numrit 5 i cili largohe. Publiku është i shtangur. Publiku reagoi në mënyrë të frikshme duke menduar që mund të ishte vajza e numrit 5 dhe në fakt nuk është. Kjo ishte një goditje e madhe. Besoj që të ndihmova koxha. Qëndrojmë mes numrit 1. Gjithashtu Hygerta. Numri 7 dhe numri 8. Ja ku jemi. Dhe përfundimisht për 1000 euro konfirmon numrin 1000 euro. Për 1000 euro. 1000 euro. Nertili konfirmon numrin 7. Përfundimisht 7. Konfirmon numri 7 për 1000 euro. Ndërkohë, Medina nuk është vajza e numrit 8, e cila largohet dhe përshëndesim. Kam një pyetje për Hygertën së pari. Ti ke një vajzë apo jo? Po. Paç me jetë dhe të këtë ditë bekime të kësaj bote. Kush ka vajza, botën ka. Unë jam... E vërte. Jam i bekuar. Lidhë dhe me i. Sa vjeç është vajza jote? 16. Pra nuk është 15. E përshëndesim e gjerë, miru papshim, miru papshim, faleminderit ty. Dhe vjen numri 1 dhe numri 7 pranë vajzës tyre. Ka një gjashmëri të tremën. A? Të tremën të njash. Të tremën. Po së është truri tim ka një që. Së nuk. Të tremën të duken të njash. Po tani që ishe një gjanë më shumë me njëshira po me 7? Më shumë me 7. Emri me din më shpje më shumë në këtë pjesën e Kosovës. A? Pasan, Allah, Allah. Si do qoftë? 1000 euro. Kush ishte shkaku që ka ardhur këtu? Shkaku që ka marrë tu është vajza ime e madhe, Mej, që donë të... Të vinde pa tjetër. Kur del ti të djelave, do më thënë dela ti para televizorit edhe, ka mundësi këtu më thëtë mua? Tani, e konsiderove një knajse apo një tortur këtë që... Kumë të gjohë? Kur futen lekët në pjesë, ikën kënaqësia. Ikën kënaqësia. Ikën kënaqësia se janë dhe lekët që na duhen. Dhe kemi 1000 euro. Dhe nëse të shironi që të fitoni, ose dhe të humni, po varet se qëfar do ndodhi sot. Keni një numër telefoni ku ju mund të na shkruani, edhe mund të vini tek të panjori dhe jeni duke parë tani. Atëherë, ka ardhur moment që unë të pyes Medinën. Medinë dashur, në fund të kësaj muzike që do të dëgjosh tani, je ti vërtet vajza e numrit 7? Elbasani është një qytet i bukur, po mbi ka Kosova. Vi nga Kosova! Medina, ja ku është Medina me babin e vetë. I sretë dhe Medina, së bashku dhe ti fito. Emocioni pa farë. Emocioni bukur apo jo? Adrenalin e pasta.
Unë shpresoj që të ketë qenë një adrenalinë pastër edhe për ju që na ndiqni përmes ekranit të televizorit, edhe një herë ju ftoj të vini në formatin të Banjorit. Ne ju presim të përjetojmë emocione së bashku dhe do të shihemi javën që vjen. Kemi një javë përpara, ja uroj të bukur dhe të lumtur. Mirupafshim.